Adia, më mbroma sot e ndoca. Mbroma. Faleminderit për ndërhyrjen. Sigurisht nga pamjet e mbrëmshme u vure që keni shkuar në Itali dhe prandaj dhe ftesa ishte deri diku temi e paralizueshme. Gjithsesi jeni bërë lajm mbrëm në darkë për atë temi moment dalimi nga policia shqiptare, ndërkohë sot opinioni është njohur me një padi që ka bërë një biznesmen italian kundër të tjera, ju akuzon se keni marrë rishpet dhe për të ndërmjetësuar pranë kryeministit, cilin thotë ai e ka takuar faljush për marrjen e një tender. Ju i keni diçka për të thënë për këto akuza? Absolutisht, janë të pavërtetë dhe në falë, sepse unë të të mundhile që në edhe në biznet, e të më kemë bëjnë një mi në biznet në italian dhe jështë nuk ka funcionuar korë, sepse nuk e kështë të një të shatil, unë jetë në biznesin të dhe jënë në rështetë. Ta e ka jetë të mundë dhe të individi është një mundim që ka shkuar kjoj se hera taj të shkondë në kolektin e lezë dhe që rralja pranonë. Të nëmqindës e se shpanoha si herë se ti mërët një të nëndim i tjilë të se unë nuk kam asë i konflikt në të personin taj për tjetë të jetë të ndote. Gjusë të tëja ka një problem të jetë zakonë këmë se i moshuar ka të një vitë të është kakuar nga biznesit tjilë se ka probleme me shtetën dhe me kushtetën me mendë të ishe të mine. Dhe familja ka reaguar nga biznesi dhe po kryon të tavanere me të njërës në qytetin e lejës që e kanë marrë si objektiv në vështurë politikë. Pa e përket që të luar nga policia, me kam ba me shumë dëshirë që nuk kam pasë të konflikat me policia dhe nuk jam arrestuar që kanë prezuar medet. Disa media, jo të gjitha, ne nuk e kemi dhënë asnjëherë që jeni ndaluar apo arrestuar, disa media. Por ama ne zotë ndoca kemi publikuar sot në lajmet e Top Channel padinë që ka bërë kushtetas italiane. Ndër të tjera, ty thotë se në Lezhë ju i keni mundësuar aty një takim me kryeministrin e vendit. Është kjo e vërtet? Që ka pas takim, është shumë vërtet dhe ka pas takim, por nuk është vetëm ai që ka pas takim, kam prirur shumë takime me për biznes, po jo më rrush vetë. Jo, pra, ju keni ndërmjet... Pyshtë të tëja, zëtë të fanë, ka një kontrat në ndërmarën të pashorë të ime ishte administratore. Dhe vërëson, këtë gjithmonë, një kontrat për një makinë që ka vlerën 78.000 euro. Dhe që për të ndonë 78.000 euro të kinë. A bëjt pjallë përmërë, për audin që 7, që e përmën pa dhja, bëjt? Po, vlera që gjithë cilëson për korupcion është vleha e makinës, që është me një kontrat të rrejmë të motorizuar në Itali, dhe jemi në një proces që do të bëhem të ditur në kalinë e kohës, është një proces që bashkët e jemi ka në të individ në Itali. Dhe bashkëm në procesi për të kontrat që gjithë ka të nëmësuar para një viti, zëpërja i ka të nëmësuar të vjenu, e vëpse gjithë të kohën. Unë jam daluar në kukien në kukësit, ditën e farmacisë në sotë, që i vektuar dhe që i shkurë po udhëj me një makinë të rjeva. Unë verifikua që nuk ishte vërtet nga prokuroria kukësit dhe po ashtu u lashe të liki lirë që ishte një kontrat të motorizuar dhe të vajmë. Nëse më lejoni se i kemi minuta të shkurra. Nëse më lejoni, ju thoni që ju pranua për herë të tretë pa dia, ndërkohë që dy herë tjerë refuzuar. Po s'po insinuoni se ndalush po organizohet një sulm politik? Zotria ka marrë pa dia për herë të dytë për njërin objektiv me dy mënyrat më të herë. Në parë ka marrë sigur është vjedhur me makina, tani e ka marrë sigur unë kam përvetësuar makinën. Zotin Ndocaj, ju thatë që pa dia ka tentuar dy herë tjera, herën e tretë ju pranua. Ju po thoni që ka sulm politik të organizuar nga jush? Jashtë një problem që sigur që e ka marrë shumë dëshirë që të sërmojë të dëshka këta të shka të tjetër. Po pëse të dhe sërmojë në zërën dëshirë? Cile është arsye? Ose kush dhe përse? Arsye? Po. Arsye është ajo pjesë që si të para të diktuar ju i që onë s'ka marrë të bajkur, ka qërë me kriminitit, asë me nitit, asë kujë në politikë përveç e asaj që kam mendorë në përshonë veç e për të qërë qëtaje. Sa e përket politikës,
vogël, si që thamë, zotit Soka, pasave të ashtë i politikë e shkurër, jo mund tjetë të vërtet, mund tjetë e shkurër, por duke të jetë e kini gjatë, do tjetë dhe gjatë politika, që ne nuk e kini të lagon nga politika, për e që... Pra, ju nuk dragoni, do të rikëtheni aktivitetit politikë, po tani me cilën partijës do t'i ndoqe? Po, jam kujtaj i bashkimit, do t'i vala, dhe me qenë që në studio, që të ti nuk ishe mund që jetë po të tëtoj, do kisha arvun, që avioni për një orë vinte atje. Po, e vërtet është shumë, arrova që ju mund vini dhe me avion privat, këto duke morë parasysh, folja si përsi përgjit në njërësit e tjeshtë. Zotin Ndocaj, të falenderoj, po në fakt dhe shatë edhe një pyte të shkurëtër. Qëfar kërkon një person si ju, që merini me biznes, futen në politikë? Se këto nuk, ndoshta shumë vetat nuk e kuptojnë kur, dhe kur kanë lexuar dhe atë padin, faktin që ju e pohoni, që ju e keni takuar këtë personazh të biznesmen italian me kryeministin e vendit, dikush mund mendoj, dikush mund mendoj që fakti që jeni politik, s'ka të bëjmë politikën, po t'ka bëjmë interesat tjera. Ju, si përgjini kësaj insinuate, kësaj akuze, këti dyshimi? Po, atëm parën politik, ishte gjithësir një provoj dhe re. Duke qenë se, kur e merë një punë dhe e banë në pasion, që që kam parën në të tre vite, mendoj se kam metur e vësirë në dëshirë që ta martoj të pjesë. Pa e përgjithë tjerë biznesarë, mos merës në politikë të gabua, të sepota që të druar, të që ashtë edhe më shkote Amerika, po Anglija, janë pjesë 90% e politikës e në biznesarë të sukseshëm. Jo si në nëmë që të kam bërë biznesarë edhe në politikë, po kriministë që përgjithë që kam bërë biznesarë edhe në politikë, dhe që të përgjithë në Shqipërinë. Apo meta që është bërë dhe presidenti i Shqipërisë, me qënë akuzë që kishtë një e më mos të nëzë të tjetën, nëse dhe gjenë presidenti i Shqipërisë. Në ndeshën në politikën që ta e du të qenë biznesën të ndeshën dhe njërës që e du në vendin. Jo, njërës që ka të kush puna ma që kanë le, nëse dhe bënë Shqipërinë apo të bënë një patit që i kanë të patit me SHPK. Nuk i kanë patit me... Nosaj, të bëj një pyetje të fundit, pasi më duhet të shkojmë në publicitet. Ju jeni për sistem proporcional apo majoritar? Dhe në cila në këto dy sisteme mendoni që keni më shumë shanse për të futur në parlament? Një tajtë duhet të zhipën njëri unë, jo siklën. Siklën është një tajtë makinët, mund të verë zhëmë makinët, në të të verë edhe një qështatë. Zotin Ndocaj, të falenderoj shumë, besoj do kemi mundësi të takojmë dhe të asim edhe tjeshtë në emision e tjetër, kur të cejë në Shqipëri. Në të bëllë që arritë të bëshë një emision për mundë, që të dhe për tjeshtë, të përshë në më përshënë filozofia e biznesmen dhe që nuk ka reklam të mija për të keshën, që po ka vetëm reklam. Falenderoj shumë dhe ndoqaj, të në të reklamat e vërtetë atani, rithemi pas pak.